Opozita nuk është bërë pjesë e grupit të punës pranë prefekturës së Qarkut Durrës për ndarjen e re territoriale dhe administrative. Grupi i punës në nivel përfshin drejtuesit aktual të njësive të qeverisjes vendore dhe shumë drejtues të këtyre njësive në nivel rajonal, por në këtë takim të parë përfaqësuesit vendor të forcave politike të opozitës nuk morën pjesë. Procesi i ndarjes së re territoriale është përfshirë nga debate të shumta, pasi majoranca parlamentare nuk ofroi konsensus për rolin e opozitës dhe votën e saj. Gjithsesi, prefekti Qarkut të Durrësit, edhe pse në mungesë të përfaqësuesve të opozitës, ka bërë të ditur pritshmëritë nga grupi i punës. Kjo reform imponohet nga nevoja për të siguruar një eficiencë të shërbimeve publike për qytetarët, një rritje të aksesit cilësisë në këto shërbime, fuqizimin e qeverisjes vendore dhe krijimin e hapësirave të reja të zhvillimit social-ekonomik. Është e lidhur me kostot administrative, sepse është një reformë e cila ka qëllim të siguroj një qeverisje të vogël në nivel vendor. Taksa e biznesit vogël e cila shkon diku te 2 miliard lekët ose 20 milion dollar, ndërsa vetëm pagat e komunave janë 2.5 miliard lekë. Qarku i Durrësit ka 16 njësi të qeverisjes vendore, 6 bashki dhe 10 komuna.